është dita e katërt që po qëndron pa buk e pa uj. Infermieri Enlira Duraku ka hyrë në grevë urie para Ministrisë së Shëndetësisë. Nga data 26 shkurt dhe në temperaturat të ulta, ai po qëndron këtu nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 5 të pasdites. E gjendja e tij shëndetësore, dita ditës po përkeqësohet. Mungesa ushqimit shkakton ato problemet e veta që janë normale, mirë po ato më pa durueshme që janë është kobimbja dhe dhimbja e lukësit. Mirë po unë prapë, po thamë një dungë më të një vizu, sëpse vetë kam vinë grevë, me kërfu drejtat e mija dhe të një tjetër tem, në të mërë më mirë të personit që jeshtë shëllëson, sigurisht edhe asë moti, nuk po e bën më të letë. Kërkesat e tij ai ka vendosur një nga një në hyrje të Ministrisë së Shëndetësisë. Qatë natës, po pezim një fëmijës qatë festave, pa visa fëmijës qatë fundjavave, edhe pa visa orë e shtesë, cilat janë burimi ligjit të punës edhe ligjit të pagave, të dyja. Deri në plotësimin e kërkesave, Duraku thot se do të qëndroj para Ministrisë së Shëndetësisë. Dere sa kriu si e mjet pjet, do vazhdoj, ose dere sa të thirë menjës ministri. Vetia e mu pëm të rajton se me sinë paradojësisi, e jo një siptar, një kosovar, një infermier. Gjatë këtyre ditëve, ai thot se asnjëherë nuk e ka takuar ministrin e shëndetësisë Alben Vitia e as zyrtarët e kabinetit të tij. TV1 ka dërguar pyetje në këtë ministri, por deri në transmetimin e kronikës nuk ka marrë përgjigje.